Jemi rikthyer në kuzhinë, jemi tani për ta mbyllur sa më ëmbël dhe ku ka më mirë se ta mbyllësh me ëmbëlsira të gatuara nga një pasticer kaq i njohur, Selam Allaraj. Mirëseerdhe. Mirë se u gjeta, përshëndetje, kënaqësi edhe për mua. Ju uroj për emisionin dhe përshëndes të gjithë shqiptarët kudo që janë. Faleminderit. Selam, prej 2007-s në Venecia si pasticer, nëpër pasticeritë shumë të njohura në Venecia ku jeton dhe ushtron profesionin dhe pasionin tënd në të njëjtën kohë. Pasticeri gourmet thot Selami, ku gjithçka prodhohet vet. Nga recetat, nga produktet e zonës dhe me atë punojmë ne që japim një cilësi të mirë edhe pjatave që bëjmë. Unë e thashë që në 2007 që e larguar, por sigurisht fillimet e tua nuk kanë qenë aq të lehta, si për çdo të ri të larguar nga vendi i tij për shkak të arsyeve të ndryshme, ekonomike, familjare, të cilët emigrojnë, kanë gjetur veten e tyre, kemi patur mundësi shumë histori suksesi të rinjve në përbot. Një prej tyre në këtë fushë është edhe Selami. Unë e di që ti ke kaluar shumë vështirësi derisa të arrish ku je, të krijosh një emër në Venecia dhe ti je një nga pasticerët më të njohur dhe më të kërkuar për të realizuar pjata fantastike. Ashtu, ka qenë shumë e vështirë, po mesazhi që jap gjithmonë kur flas edhe me të rit ose sa herë që jam në kamera, që mos u dorëzoni asnjëherë dhe kërkoni gjithmonë të realizoni atë që ndjeni, se ajo të jep të ecësh përpara, çfarëdo lloj gjëje që të jetë. Çfarëdo lloj profesioni, nuk ka vetëm ndiqje atë që don, edhe ja del. Të bëj diçka. Elvana, shumë faleminderit për muzikën shoqëruese. Shumë bukur, po më duhet. Për kolonën muzikore me limonin. Selamit limoni. Pa limon asnjë nuk shkon. Pa limon edhe pak frit, asnjë nuk shkon. Për shaka. Çfarë do gatuam sot se publiku këtë po pret? Këtë po pret, do japim një recetë të pasta frollës, po do kthehemi në origjinë, edhe do e bëjmë me duar këtu siç e bënim dikur. Ku ka lindur se ka gjyshet, po e bënin me dur këtë brumin e me këtë pastaj do ta lep në frigorifer ne do bëj biskota ose krostata që mund të vazhdosh ti bësh pastaj. Shumë ide e gatshme. Mirë, ti themi produktet, çfarë na duhet për këtë? Na duhet miell 00 që e kemi këtu, edhe un po vazhdoj duke e hedhur këto të gjithë se që këtu fillon ajo nga mielli. Do e hapim pak në mes. Po, pra kemi miell 00, kemi gjalpin të përë në kubit. Për të bërë atë kraterin e vulkanit. Po, kraterin e vulkanit, kemi gjalpin. Gjalpi duhet të jetë në temperaturë ambiente. Temperaturë ambiente, jo shumë, edhe jo shumë i shkrirë, se pastaj. Besoj se e ke në rregull. Në rregull është shumë mirë, shumë rregull. Edhe do edhe sheqerin. Sheqerin. Pra, ja të ndihmoj un pak. Prit, prit një. Se kemi djalin më saktë. Shumë faleminderit. Pjatat kaq të bukura që ne i shohim në rrjetet tonë Instagramin tënd. Patjetër duhet të kesh çik gjak pasticeri. Nga e ke marrë ti këtë profesion? Pse lindi ky pasion për ëmbëlsirat? Se në familje kemi pas stërgjyshin pasticer. Ne marrim edhe vezën një kohë. Po, e vazhdojmë pastaj kemi vezët tona beata shumë të freska, ashtu siç duhet kësaj recete. Sa vezë do të përdorim? Të përdorim 5 të verdha, vetëm të verdhën për këtë recetë. Okej. Okay. Un a mundem të ketë? Po, patjetër. Dëshiron të kesh një kolon zanore? Po, patjetër. Ndërsa të bardhat, ja jedhim këtu. Të bardhat e vezë, se na duhet vetëm të verdha thot Selami, të bardhat e gjejmë vendin shumë pollaj, duke bërë një mareng, duke bërë maska fytyre. Asë një gjë nuk shkon dëm në guzhinë, apo jo, Selam? Absolutisht jo. Si në pasticeri, ashtu të bëjmë pavlovën? Po, pa tjetër, pavlovën, me bardha, nuk bëjmë meringa shumë herë dhe meringa të vogla. Pavlova është për ndërë të balerinës që quaj bë... Po, ka histori çdo recetë. Ka histori çdo recetë. Si është çdo recetë, ka histori. Se besu se ka nga kukësi Pavlova, apo jo? Jo, nuk ka nga kukësi. Asë ka nga ime s'ka nga. Çfarë recete të preferojnë më shumë, që kërkojnë më tepër në restorantin në Venecia ku ti punon? Kam bërë shumë pjata, po më shumë ka ecur ajo e domate së rikrijuar, një ëmbëlsirë me domate kam bërë. Ëmbëlsirë me domate? Me ato domatet e vogla që janë, si që shia se kam pomodorinit vogla. Po tjetër, çfarë shtohet në to? Si ëmbëlson ti ato domate? Vazhdo me procesi, është një miks mes bavarezës edhe musit, që ndryshon, ka pak ndryshim, ajo po konsistenca shumë e mirë edhe u marë esenca në domates. Unë po e vezët këtu edhe do filloj përzierin me duar. Po, i përzierin. Dhe cili është sekreti për të qenë një pasticer i mirë që sjell pjata kaq përveç se të kuruara, fillojmë nga të shishme, por nëse duam ta dim edhe
ëmbëlsira të shëndetshme. Të shëndetshme, sepse edhe produktet duhet me i pase nga i marrim, ose që tjenë edhe afro, për shumë atësirë me cilësi të kemë edhe ato të shkruaj të dhënë të mëmë, se kemi shumë produkte në të rrështë. Tjenë të përgjëmatura e duhur, ëmbëlsira nuk, pasëqëria nuk të lejon, pa gramatura. Është vërtet, edhe gramatura fikse. Prandaj është vërtet, sa herë që kemi thënë që sa e rëndësishme është lënda e parë, përzgjedhja e lëndës së parë në çdo kompani. Kemi folur për kompaninë tonë Fix, ku përzgjedhja e lëndës së parë është një nga, le themi, objektivat kryesore që ka Fix për të sjellë produktin sa më cilësor të duhur në tryezat tona, shijen e gjithë familjes. Lënda e parë, përmes sistemit gjerman të implementuar, e bën këtë kompani më cilësoren, duke patur mundësi që të tregtoj produkte jo vetëm në vendin ton, në konsumatorët shqiptar, por edhe europian. Lënda e parë, gjithmonë shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme lënda e parë. Rikthehemi tani tek ëmbëlsira, duhet i kemi patjetër të shkruar pra, dhe produktet ka krip, të përmbledhura. Ka sheqer. Ka sheqer. Ka shkrip të duhet? Ka shkrip më duhet, po. Patjetër që duhet ka shkrip. Gjyshrit e tu çfarë gatuani në selamat? Bëni ëmbëlsira tradicionale, stër gjyshrit, atë që më tregoni sepse është stër gjyshi para luftës, apo pastaj ndërprer ajo aktivitet. Kan patur Kanë patur ëmbëltorin, një në Shkodër dhe një në Gjakov. Një në Shkodër, një në Gjakov. Kanë qenë ata. Aha. Unë avash avash me tërë ato problemet që kisha po arrita të ndjek atë andrën, atë pasionin që i vogël. Problemet cilat lidhen me familjen? Me familjen, me rrethin, me fshatin nga vija, sepse në fshat nuk kishim shumë gjëra, më fjala që kishim sheqerin, ne kishim si punë luksin aty. Vazhdimisht unë them që dhe jo vetëm aty, produktet ka gjë me shkëmbime. Me radhë, me shkëmbime, më jep këtë të jap në diçka tjetër për të realizuar. Dhe si arrite? Kush ka qenë shtysja e parë ose ato që të ka nxitur për të shkuar në Itali edhe për të gjetur veten tek ky pasion, tek kuzhina ndryshe, mund të ishe një emigrant, mund të punoje punë të ndryshme në vendi fqinj. Ashtu bëra në faktikisht fillim, fillova ndërtim, po largova nga Shqipëria sepse kisha të gjitha dyert e mbyllura këto, se tuar trokita edhe për kamerier, po nuk më merrin në punë, edhe ishte pak problem ajo për mua, edhe u largova do Tirova. Ika atje, atje fillova pastaj nga ndërtimi në magazinier, në 2012. Ke punuar në ndërtim, ke punuar magazinier në vitet e para të largimit? Të largimit. Në 2012 në futa në pasiqëri për herë të parë, po është pasiqëri hoteli që i kanë hotelet atje pasiqërit. Edhe aty më dha rasti që të eksperimentoj të bëj gjërat mira, edhe e cën shumë mirë. Edhe që atëherë më kanë vënë titullin magjistari e ëmbëlsirave, se i kam të gjitha. Magjistari e ëmbëlsirave, wow, shumë krenari. Po tani do i tregoj, unë do vi këtu, unë pa problem. Po pa tjetër, hajdi, kanë ardhë shumë në safirë nga Shqipëria. Pas kemi patur një magjistar ëmbëlsirash këto minuta. Edhe ajo... Dhe shumë e vërtet. E mira që i kam të gjitha fotografi që bënë edhe klientët me atë divizën të shkuajtur si kjo, po magjistar e ëmbëlsirave. Aha. Ah, tani duke të gjelazon. Sa krenari e Shqipër. Sa krenari ndi është ti selam për gjitha rritet e tua, cilat i ke arritur me punë, me përkushtim, me pasion. Me punë, me përkushtim edhe me kam toksi dhe në ti muabetit, sepse unë kam punuar gjithmonë ndeshëm edhe kam hecë për para pa gjëra ku di unë si kanë arritur. Njeriu duhet të jetë i përulur para profesionit, para profesionit të jesh i përulur. Në momentin që thua që unë i di të gjitha, atëherë ta themi trosh, diçka nuk shkon. Diçka nuk shkon. Sepse për mua është sikur të jetë dita e parë kur futem në kuzhinë, se duhet të di edhe se si sillet mielli, se si veza është ama. Plus që anvisat që na shikojnë nuk mund ta kuptojnë. Nëse ne për shembull e them dhe vazhdimisht që te mielli i butë dhe i fortë, pra nëse ne nuk kemi miellin e duhur për shembull, ne sikletosemi brenda vetes, sepse nuk kemi atë rezultat për atë minutazh që duam. Pra minutazhi kalon pak më tutje. E di se duket sikur nuk do të bëhet brum kur, jo, por e shikon. Jo, bëhet, do bëhet, se po arrin atë. As nuk e diskutojmë. Që është i fermuar, nga që është i fermuar. Po, por sa i thjeshtë është. Sa i vështirë shumë. Po jemi kthyer në origjinë, si thashë, siç e bënin me duar, po avash avash, nuk duhet të nxej brumi, është shumë e rëndësishme edhe kjo përzierja, se unë mund të shkoj me fuqi më të madhe. Po duhet të maj atë konsistencën e vet, duhet të shkosh ti avash avash. Patjetër kërkon ngrohtësinë e duarve, e kërkon në
Në kohën e duhur. Ka ndodhur të kesh bërë në një ëmbëlsirë shqiptare ti kesh habitur ende? Po, kam bërë ravanin dhe janë kënaqur, se unë krenoj me ravanin, ëmbëlsira të tjera të mira janë boll, janë, po nuk i kemi origjinë shqiptare. Po ravania e kuksit është. Po nuk thash se është e kuksit, po thash është e jona tani. Po foti një gjë më kulle që kanë punuar gjyshet në Shkodër. Ravania ka patur sukses tek italianët për të turistët që vinë aty. Edhe turistët që vinë nga gjithë anët e botës. Si ka qenë reagimi i tyre, më thuaj pak. Shumë mirë, sepse e kanë bërë të butë. Edhe kanë edhe një mërsirë ata që është babaja Italia që e ka këtë. Unë e kam bërë me shërbet ravanin, po pak shërbet, jo shumë. Edhe jo shumë të amë. Sa për ta njomur, themi ne. Për ta njomur. Edhe kam shëqyruar me një akullore, me kos. Edhe pak krem pasticer. Edhe shumë, shumë. Me këtë e mërë e keni servirur aty, ravanin shqiptare. Po, ravanin shqiptare. Wow! Babaja, a, tërë që ka babaja dhe nanaja, se babaja të... Akulloren që është tonë është tjetër gjë është ajo. Sa orë në ditë punon, Selam? Sa kohë të merë puna? Kur futem në mëngjes në punë, nuk shikoj orarin, se do bëj në recet, do bëj në gjatë, dhe kalem më shumë kohë në guzhinë. Një recetat të përcaktuara po, më parë, apo kreativitet yt, pastaj të lejon që të kryuara, po edhe nga unë jam të kryuara shumica e recetave që kam, sepse, si që thash, gurmeja i donë gjërat e kryuara në venë, i donë, edhe kush arrin të bëj, atë është gjë shumë mirë, shumë lezeshme, sepse nuk je... Edhe sukseshme, pas tepër. Edhe sukseshme, sepse nuk je edhe sklavi recetës, që të ndjekish në recetë, për shemë, ti i bënë vetë ata, është shumë, shumë. Sa lojë mërsira është keni aty? Aty kemi 6 mërsira tani. 6? Po, në restorant. 6, po kemi edhe pasiqerinë e vogël, kemi edhe biskotat, që bëhen me këto frollën këtu, kemi edhe krostata të ndryshme, me reçela të ndryshme për shembull, siç është qershia me sezonesh këna jo. Po, po. E ke menduar që ta ushtrosh të punë të profesion edhe në Shqipëri apo e shikon si një treg të vështirë? Është pak e vështirë, është pak e vështirë faktikisht, është e vështirë, shumë e vështirë, sepse je më shumë i kontrolluar këtu, nuk je i lirë të bësh atë që do më bë. Edhe këtë ne bisedojmë. Shifeni pak brumin, kamarat formën e vetë. Pra nuk është më shumë i thërmuar, do të jetë në... Ki do përzijet edhe pak. Pra duket si tarta. Pa. Si tarta që... E të mendosh që këtu kemi një magjistar, si që tha dhe vetë ëmbëlsirash, gatimet dhe recetat e të cilit janë provuar nga... Po thuaj se turist nga gjithë bota vinë, besoj, në Venecia. Pa, nga gjithë bota, sepse Murano... Bashkë në Muranët e Venecës, është shumë i shkelur me turistë nga gjithë anët e botës, po kanë ardhë edhe shqiptarë, kanë ardhë edhe për më takuar mua, edhe jam shumë shumë mirë. Për emrin që ke krijuar aty. Që në takuam këtu. Edhe Selami një njëri modest, po i përkushtuar me pasionin e ti, me punën e ti, bëmë për vete njerëzit me, vetëm me dëshirën e ti për të realizuar dhe për të quar deri në fund pasionin e ti, i cili buron nga fëmiria, teksa ka ndjekur dhe ka vjedhur, themi ne, në gjuhën tonë të popullit, profesionin dhe pasionin e stërgjyshërve. Tani dhe bëjmë si plakështë. U bë gati një brumë. Dhe marrë në frigorifer, 2 orë, pas të mund bëjmë biskota, krostata, e qëfar duam ne. Japim forma të ndryshme, pra e rëndësishme ishte pikërisht ndërtimi i brumit. Shofim pak recetën tani dhe ta... Pa pa tjetë. Rrisjelim në ekran, se qëfar përgatitëm në këto brumë, kemi, do të keni 550 gram gjalp të prerë në kubik të vegjel, të vendosur në temperaturën e ambientit, jo shumë të shkrirë, sa po aji të zbute, si të ketë një mundësi të punojmë. Kemi gjithashtu 300 gram sheqer, 180 gram e verdh veze, pra të verdhat e 5 kokrave vezë që morëm nga Beata, miell 1 kg të tipit 00, lëkur limoni, dhe po të shihni të brumit duket lëkura e limonit, dhe pakës krip. Me këtë brum, qëfar mund të përgatizim? Mund të përgatizim biskota që kemi aty në raft, për t'i patur për gjatë ditve, për t'ja u vendosur fëmive me veten në shkollë, për të shijuar atë kafen, atë qajnë, edhe gjithë shka tjetër. Prandaj zgjodha edhe këtë recetë që ta japë dhe ta keni, se mund të bëshëve ke shpia si që borave. Në e bëri gati brumi dhe neve nga e hëna e tutje. Do bërë një biskot. Ose do të skuqi. Ama në ajti njërë në jam. Po pa gjithër, do vjetë keni brumat gati dhe të vazhdoni pas dhe me fantazin tuaj të kryoni shfar do lëgjeje. Vjen shpesh?
Bishpesh, se kam edhe prindur. Qartë merim të përmali këtu? Kam familjen edhe venje, sa që vishkoj në vend lindje, vizitoj të Bojanin, se një fshat shumë i bukur, i mrekullueshëm. Si të presin aty, duke qenë se ti ke krijuar një emër në Itali? Pak njerëz kanë ngela këtu, faktikisht, më shumë më shkruajnë online edhe në rrjetet sociale, po ato që janë aty më presin shumë mirë, shkoj te lokali, pim një kafe, bëj muhabet, fantastike. Të futin direkt në punë, të gatuash? Jo, të gatuaj, gatuaj me gjë, po. Si puna jam, si edhe ne të pritëm mirë dhe nuk të pritëm me humor, a bëti që gëmë. Shumë, ishte kënaqësi për mua, shumë edhe për ne. Ne të falenderojmë shumë. Do bëj një përmbledhje tani të gjitha recetave që gatuam sot, duke nisur gjithmonë se ti duhet ta njohësh shumë mirë rrjetin Konat, ku furnizohet një botë e tërë, le të themi, për cilësinë. Se e gjejmë kudo atë, e gjejmë kudo Konat. Edhe mund të gjejmë, siç tham, vendosmërinë për lëndën e parë, të cilën e kemi shumë të rëndësishme në ndërtimin e recetave tona. Selam, të urojmë rrugë të mbarë, do ikje për në Itali sot? Jo, sot, do shkoj këtë furdjallë tani. Ok, të ditë. Pun të mbarë, ke marrë lejë për gjithë të ditë këtu. Kush për dhe zëndëson selamin atë? Kemi atje. Kemi që në zëndësoj. Shumë mirë, mund të tregosh edhe eksperiencën të ndë televizive, të që të kemi ftuar. Gjithmonë e tregoj dhe krenohem me Shqipërinë edhe për këtë sefe. Me Shqipërinë më respektoni dhe atë që... Edhe të na i bësh të fala... Shumë faleminderit. Na i bësh të fala shumë edhe shqiptarve që na ndjekin edhe që sigurisht shijojnë pa tjetër gatimet e tua. Ishte kënaqësi edhe për mua, unë juroj suksese. Shumë faleminderit. Patjetër. Sepse e birin shkurtësa. Faleminderit. Ne tani dhe ta vendosim në një letër telefon për ta mbyllur, për t'i them mirupafshim, me një letër telefon ose me një letër alumini po shoh këtu. Po. Ja, vendosim dhe vendosim direkt. Më pon dhe njërë sa minuta se më foli regjia. Po, 2 orë da majmë në frigorifer, pastaj du të punojmë. 2 orë në frigorifer. Merë një letër telefon më mirë, ose merë letër në alumini. Po, mund të mosh edhe me këta, po më mirë ishte ajo telefon. Po, kjo është pra, brumi, ne do të shihemi sërish me Rezedielli, do të apërcjellim selamin, sepse ka punë të tjera për të përshëndetur, të falenderojmë shumë. Kemi, sigurisht do të realizojmë maskat tona pak më vonë, kemi tëftuar në Skype një nxënëse ekselente, e cila është pritur dhe ka marrë një çmim shumë të rëndësishëm, e cila një çmim i cili u jepet shumë pak njerëzve, ajo ka marrë, ka rëmbyer këtë çmim mes 3.000 nxënësve, maturant të përzjedhur në të gjithë Italinë, ajo është një nxënëse shqiptare, dhe na bën shumë krenar tek sa shohim, sërish një tjetër histori suksesi, tek sa shohim emrin e saj në mediat e ndryshme italiane, të cilat shkruajnë për përzjedhjen që është bërë dhe është pritur nga presidenti italian për t'i akorduar këtë çmim, të cilin ajo e mban me shumë krenari, se për çfarë është vlerësuar kjo vajzë nga Durrësi dhe pse na ka bërë kaq shumë krenar, do të kemi pas pak një lidhje me Skype me të për të mësuar më shumë dhe sa i rëndësishëm është ky çmim dhe cilat personalitete e kanë marrë përveç se nxënësve excellent, një çmim i cili është në 1974 i krijuar. O ta zbulojmë vetëm pas pak, kemi dy maska për fytyrë shumë të shëndetshme, pa rrudha dhe për qeskat e syve, kur zgjohemi të lodhur nga gjumi dhe kur nuk kemi ngrën mirë mjaftueshëm apo lodhja e cila vjen nga pagjumësia. Le të qetësojmë përmes dy maskave që do t'i realizojmë rubrikën tonë Bëje vet. Kemi një tjetër Skype për një tjetër histori suksesi të shqiptarëve në Itali. Një prej tyre kishim këtu në studio, dy të tjera i kemi në Skype, kështu që e mbyllim më së miri me historinë e promovimit me promovimin e personazheve që bëjnë histori dhe na krenojnë sigurisht me përkushtimin e tyre në vende të ndryshme. Ne shkëputemi nga rrezja, takohemi pas pak me këto që sapo thash.